Si rezultat informacioneve të siguruar nga inteligjenca policore, se një shtetas po udhëtonte me traget nga Ancona në Durrës, kishte armëzjarri që tetonte të fuste në vendin ton, u finalizua faza e dytë e operacionit të koduar rezidenti, në kuadër të së cilit në hyrje të Republikës së Shqipërisë u kap në flagrancë shtetasi me inicialet, SK 32 vjeç, panues në Lezhë dhe rezident në Itali. Gjatë kontrollit, shërbimet e policisë gjetën këtë shtetasi të fshehur në valiçe, një armë zjari, një armë me trup plastik, dy kërëra pistolete, një kuti me 50 fishek imitues zhurmues dhe tre bomba metalike. Materialet i kaluan prokurorisë së jurisdiksionit të parë Durrës.